Lejoni spak të bëj punën e vetë. Kjo ka qenë thirrja e ambasadorit të BE Silvio Gonzato nga Shkodra, nga ku e cilësoi luftën ndaj korrupsionit, prioritetin kryesor për integrimin në bashkimin evropian. Reforma në drejtësi, tha Gonzato, është duke funksionuar mirë dhe po jep rezultate të qarta. Ne nuk flasim për hetime që po zhvillohen, por mund të them se ajo që po ndodh është ajo që ne kemi pritur. Reforma në drejtësi vitit 2016 është duke funksionuar. Ne duhet të lejojmë SPAK të bëj punën e vet, të krijojmë hapësirën që ta bëjnë këtë. Ajo reformë siguron që sistemi gjyqësor është i pavarur nga dikimi politik. Pengesa kryesore e Shqipërisë në rrugën drejt BE-s, e ky është korrupsioni. Mendoj se është një sinjal i mirë. Unë besoj dhe shpresoj se SPAK do të bëj punën e tij. Ambasadori Gonzato u ndal edhe tek reforma zgjedhore, për të cilën majoranca dhe opozita duken larg një konsensusi politik. Ai kërkoi të zbatohen rekomandimet e OSBE Odir dhe të punohet për një proces zgjedhor dhe rezultat të pakontestueshëm në 2025-ën. Është rëndësishme të ndjekim rekomandimet e OSBE-s dhe të bëhet në mënyrë gjithpërfshirëse. Janë edhe disa çështje të tjera që duhen adresuar, si vendimi i kushtetueses, i cili duhet parsërisht. Ende shpresoj që partia do të gjejë në rrugën në përgjigje të pritshmërive të qytetarëve shqiptar dhe të sigurojnë se zgjedhjet e ardhshme të bëhen në klimën më të favorshme të mundshme. Ne duam të shmangim një rezultat elektoral i cili ndoshta kontestohet. Delegacioni i Bashkimit Evropian ka përmbyllur projektin 3 vjeçar për bashkitë, ku 19 bashki kanë qenë përfituese të projekteve të mbështetura financiarisht nga Bashkimi Evropian, ndërsa Gonzato ka garantuar mbështetjen për bashkitë edhe në projektet e ardhshme me 10 milion euro grante.